Seanca e parë e parlamentit për këtë sesion zgjati vetëm 10 minuta, duke se fryma e marrëveshjes majorancë opozitë që çoi miratimin e rezolutës konsensuale të 24 dhjetorit ka zgjatur edhe këtë vit. Për të shmangur çdo debat, dy kampet politike kanë preferuar të mos flasin, e i vetmi që ka mbajtur një fjalim të shkurtër për nevojën e konsensusit politik ka qenë kryetari i kuvendit Ilir Meta. Gjatë këtij sesioni ne do të synojmë për të përsosur më tej funksionimin demokratik dhe transparent të kuvendit përmes promovimit dhe konsolidimit më tejshëm të dialogut politik konstruktiv midis majorancës dhe opozitës. Majorancat e opozita kanë zgjitur edhe çështjen e pjesëmarrjes së deputetëve në komisione, ndryshe nga sa deklaroi kreu i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka. Edhe PD ka pranuar që deputetët jenë pjesë vetëm një komisioni, dhe në seancë ka kaluar me konsensus për bërja re komisioneve të përhershme, tashmë me një numër më të reduktuar antarësh. Ndërkohë që zgjidhje ka marrë edhe çështja e komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita, të cilat edhe pse ishin ngritur disa javë më parë, nuk ishin mbledhur asnjëherë për shkak të bojkotit të PD-s. Në këtë seancë kanë kaluar përfaqësuesit e Partisë Demokratike në këto komisione duke bërë të mundur që komisioni i kryesuar nga Erben Ristani që do të hetojë ngjarje në serverin e datimeve dhe komisioni i drejtuar nga Gent Spollo për emërimet në administratë të nisin punën më njëherë.